shëndetje për gjithë, i nderuar drejtorë dhe një koqeri kësaj ngjarje, profesor doktor Skender Hasani, po qituan precedatele, vashe ekscelencio, gospodin Stevo Pendarovski, dear Ambassador Gerberi, dear friends from international community, I am happy that tonight we are together in this event. Po qituani predstavnici od Makedonska pravoslavna crkva, i nderuar Reis Ulema Suleman Efendire Gjepi, të nderuar përfaqësues të komunitetit akademik, të komunitetit shkencor, përfaqësues të mediumeve, zonja e zotrin, me të vërtet më bie shpesh të vi në Institutin për Trashëgimi Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarve në Shkup, dhe zakonisht kur vim, shpalosim rezultate, shpalosim të arriturat të cilat instituti po i shënon në më tepër fusha, në më tepër segmente në kuadër të veprimtarisë së vet. Patëm promovime librash, ekspozitash, promovime të departamenteve të reja, promovim të bartjes së pronësisë së kësaj godine tek instituti, me çka instituti fitoi tapin mbi këtë godinë ku ndodhej më parë ambasada amerikane. Patëm lëshim në përdorim të kësaj sale që mban emrin e një figure të çmuar, një personaliteti të shquar, një burshtetasi të vërtet, që pra mban emrin e ish presidentit amerikan Woodrow Wilson. Dhe herën e fundit, kur ishim këtu së bashku me kryeministrin, përcollëm vendimin gazëllues se të gjithë punonjësit në institutet nacionale shkencore do të kenë rritje të pagave për 25%, duke shtuar këtu edhe si shtesë pagesën për punën e kryer në të kaluarën. Sonte jam i lumtur kur shoh se qeveria e vendit, kur shoh se Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka realizuar, jetësuar, materializuar një nga kërkesat thelpsore të rëndësishme të institutit për hapjen e një departamenti të ri në kuadër të 5 departamenteve të reja të cilët gjatë këtij viti u hapën. Ajo është departamenti për studimin, hulumtimin e holokaustit të hebrejve. Dhe zonja zotrinë të nderuar, sonte jemi në aktivitetin e parë të këtij departamenti, aktivitet ki cili për neve përbën aktivitet të një rëndësie të veçantë. Pra, sonte jemi për të shënuar një nga ngjarjet e një rëndësie të veçantë në historinë botërore, siç njihet ndryshe nata e kristalt, e cila shënon fillimin e torturave, dhunës, persekutimit, terrorit mbi komunitetin hebre të filluar në vitin 1938. Pa patur ambicie që të hyjë në trajtim shkencor e historik të çështjeve të cilat kanë të bëjnë me natën e kristalt, më lejoni të them se të gjitha këto që ndodhen janë ngjarje të cilat nuk guxojnë të përsëriten më. Fatkeqësisht në Maqedoni dhe jo vetëm në Maqedoni, në gjithë regionin u deportuan me mira e mira përfaqësues të komunitetit hebre. Konkretisht në Maqedoni mbi 90% e komunitetit hebre u deportuan për në Treblinka për të mos u kthyer kurrë. Megjithatë, kemi edhe shembuj pozitiv, edhe presidenti i vendit theksoi, ku edhe bashkë qytetarët tanë, shtetas tanë, kanë dhënë kontributin e vetë në strehimin, në sigurimin e jetrave të komunitetit hebre, po gjithashtu shembuj pozitiv kemi në hapësirën barë shqiptare, ku jo vetëm që nuk u deportuan, pa ato u strehuan, u siguruan jetrat e tyre, komunitetit hebre, dhe kjo notohet pozitivisht në Shkup, në Tiran, në Prishtin, në Tel Aviv, e kështu me radh. Pra, këtu dëshiroj të përgëzoj punën e institutit, që ka arritur me zë dhe me letë, për të shoj të gjithë opinioni, dëshmin e dëshmitarve të gjallë dhe të familjarve të tyre, të cilët shpëtuan nga deportimi, po gjithashtu dëshiroj të përgëzoj edhe projektin e ri hulumtues që është mjaftë ambicios dhe i guximshëm
për të nxjerrë në pah, për të nxjerrë në dritë edhe raste të tjera të panjohura deri më sot, të paditura deri më sot, që kanë të bëjnë me shpëtimin e komunitetit hebrej, raste këto të cilët ndoshta ndonjëherë ose në formë të mjegulluar ose në formë të tjetërsuar janë paraqitur përpara opinionit. Prandaj si ministri i arsimit dhe shkencës jam i interesuar maksimalisht që instituti edhe punojnë si shkencor në kuadrë të këti instituti dhe në kuadrë të departamentit të ri për studimet e edhe ulumtimin e holokaustit të hebrejve, të vazhdojnë me punën e tyre, i inkurajoj që të punojnë edhe më tepër se që kanë punuar deri më sot dhe besoj fuqishëm në Zotin, edhe pritshmërit e opinionit janë të tilla, edhe pritshmërit e institucioneve janë të tilla, që me punë serioze të përkushtuar që e keni demonstruar deri sot dhe që nuk ka mungu deri më sot, të vazhdoni dhe të zbardhni të vërtetën, të zbardhni faktet historike, të nderoni veten, të ngritni në piedestale më të larta emrin e institutit tuaj, të promovoni vendin tuaj dhe vendin tonë të përbashkët Republikën e Maqedonisë së Veriut, e veçanërisht në këto momente vendimtare, në këto momente të rëndësishme për të ardhmen tonë europiane dhe euroatlantike të vendit tonë. Pa dashur që ta zgjas më tepër, ju dëshiroj shëndet e shumë të mira dhe arritje të objektivave të përcaktuara. Ju faleminderit.